Liderët tonë politik janë mësu me i kap për krahi, me ju kallxu çka me bo. Duhet me ftu popullin se po shihet që ka irritim e ka pakënaqësi. Edhe me zgjidh problem. Ndoshta duhet me bo përpjekje me prish një rregull, një që me marrë precedent edhe për të ardhmen, që m'ja nis me komuniku. E kjo forma që jemi na që 34, 5 herë të ardhë kush o për edhe më shku e më ardhë mas 48 orëve, me të vërtet i ka hup kuptimin. Ndoshta, masi të provojmë në formë kështu me mirë kuptim prej gjitha partive politiko ose prej grupe parlamentare me mbledhë edhe i herë me këqyrë qysh me pas rrugdalje, ndoshta edhe të shkel një rregull, nuk bëhet, atëherë duhet me ftu popullin se po shihet që ka irritim e ka pakënaqësi boll, edhe me dal diqysh. Liderët tonë politik janë mësu me i kap për krahi, me ju kallxu çka me bo, po shihet që s'ka iniciativë, s'ka zotësi, s'ka afinitet, nuk po shkojmë ka mirë kuptimi, po veç ka përçamja aty e thellu përçamjen, edhe në këto raste ka njëherë i vjen funi, duhet mu nal, edhe me këqyrë qysh me pas një rrugdalje, se me të vërtet i ka hup kuptimi. Faleminderit. Faleminderit. Që po ta qesim.